Janë mbushur 20 vite nga tragedia 9 janari 2004 ku humbën jetën në mënyrë tragjike 28 persona që po u thonin në mënyrë klandestine me një gomone nga bregdeti i Vlorës drejt Italisë. Familjarët e viktimave e quajnë këtë ngjarje një vrasje shtetërore, e cila dhe sot pas 20 vitesh nuk është zbardhur. U bën 20 vjet nga tragedia 9 janarit ku fëmijën tanë na i vranë në Vlorë, na i vrau shteti. Ne 30 familje si jena kësaj tragedie, kena shkatruar ekonominë tonë, familje tona, tuj me, vetëm me gjithë të vërtetën. Prej në Vlorë, në Tiranë, në përgjykata, në përprokurori, faktet i kena të pa kontestueshme. Kemi faktet si edhe s'ka njeri në botë si ishe, si se vërtetën si ata i vrau shteti. Na kena dëshmin e Sokolbish, se të dha thotë, u gjetën nëndë kufomat e Gjiri Dafins, në orën 6:30 të mëngjesit, edhe njoftova sallën operative, shkoj mjeti i marinës, mjeti i interforces, me gjithë marinarët atje, e i gjetën kufomat, i veta, qajnë ka gomonja mranda, ka njërës vdekun. Ajo gomonje ka hupe dhe nuk e ka, e ka shef shteti edhe nuk e di ku ka qua. 4 orë mrapa janë gjetë gomonja tjetër, si e ka gjetë 407 italiane, edhe me 20 vetë atje. Si përfundim, edhe ato është vërtetuar si vdekjet kanë filluar 6 të mëngjesit. Ata kanë pritë vetëm me ilanë më ufundosë atë gomonje. Vitin e kaluar, familjarët e viktimave të 9 janarit ju drejtuan SPAK për të hetuar këtë dosje, por morën përgjigje negative pasi SPAK tha se kanë kaluar afate ligjore. Familjarët thonë se nuk do të dorëzohen dhe do të drejtohen sërish SPAK-ut. Gjertjen penale nuk e pranojnë. Faktet janë të pa kontestueshme. Qeveritarë të pushtetarë që kanë bëhat krim, ata kanë kom gullë që mos me lanë mos bardhë. Ajo që e kërkojnë familjarët e viktimave të 9 janarit është drejtësia dhe të kthehen trupat e 8 të zhdukurve, që si pas tyre janë vrarë me pas asgjësuar dhe se nuk janë fundosër në ujë si pjesa tjetër. Në kitë 10 vjetër kërkojnë me i thonë shtetit e me i thonë gjithë kujnë botë si të ndjenë marë popullë shqiptarë si posu zbardhë 9 janari drejtësi në Shqipni nuk ka. Jo se nuk është e zbardhur, nëse drejtësi ajo, kush i ka pasë dokumente, ka pasë drejtësi ajo është e zbardhur në si çështje. Por shteti nuk ban përgjegjësi për atë punë. Atëherë u ban 20 vjet si nuk është zbardhur çështja, e kena çuar te SPAK-u, na kanë kthyer përgjigje negative, për ne nuk ka drejtësi në Shqipëri, për ne nuk ka prekuri, për ne nuk ka SPAK. Zbardhur çështjen e kena me dokumenta të pluta. Kështu që unë kërkoj kosat e djalit tëmë, me kënë sa zhjetë gomunja dytë. Nëse nuk ma bjen kosin e djalit, atëherë nuk e di se çfarë mund veprojmë tash më rapat. Për 20 vitesh dosja 9 janarit ende dyreve të gjykatave, duke mos u zbardhur e plot, edhe pse familjarët e viktimave pretendojnë se ka fakte të bollshme për të vënë përpara përgjegjësisë penale, autorët e cilës sipas tyre janë persona të rangut të lartë politik dhe të policisë së shtetit.